shkruan Endri Shabani. Pas protestës në Kashar jam në pitje të statuseve se ne jemi popull dele, që ky vend nuk bëhet apo që ky popull e meriton qeverinë që ka. Thjesht për t'i vënë gjërat në perspektivë. Në Shqipëri jetojnë rreth 2.8 milion banor, dhe ata që kanë dalë të protestojnë për Luisin janë më pak se 0.005% e popullsisë. Prandaj ata nuk mundet kurrësi të përfaqësojnë 99.99% tjetër. Padyshim që në këtë shoqëri ka shumë fansa të Luisit apo Luisëve të tjerë, dhe që kur politika është kthyer në spektakël, gjasat janë që fansat e Luisit të jenë një herazi militantët e Edi Ramos, Erjon Velis, Sali Berishës apo Ilir Medës. Në të dyja rastet arsyeja është heqja e mendjes nga hallet reale. Në një vend të varfëruar, televizori mbetet e vetmja mënyrë për të dalë nga monotonia e botës përreth dhe nga trishtimi i jetës. Prandaj ata protestojnë thjesht që shfaqja të vazhdojë në mënyrë që për disa kohë të heqin mendjen. Më kollaj të shqetësohesh për Luisin sesa për pensionin. Më e lehtë merresh me brekushet e Ramos sesa të mendosh për gjendjen e spitaleve nëse të bie sëmundja. Më mirë të merresh me telenovelën e PD-s se të mendosh për perspektivën e fëmijëve të tu në këtë vend. Rama e di këtë, prandaj sa herë që i duhet të heqësh vëmendjen shqiptarëve nga hallet që ju ka shkaktuar, ju del me apo pa brekushe, me dajre apo me sopat. Por ndërkohë që Luisët dhe fansat e tyre e kanë në terezi, ne të indinjuarit me këtë shfaqje na takon të bëjmë diçka për të ndryshuar realitetin në këtë vend. Problemi nuk qëndron me aktivitetin e militantëve të Luisëve, por me apatinë e pjesës tjetër. Vërtet fansat e Luisëve janë një pjesë e vogël, por ata janë pjesa më aktive e shoqërisë. Ata protestojnë për atë që i shqetëson. Kështu që nëse nuk duam që fansat e Luisit jenë përfaqësuesit e këtij kombi, na duhet jemi më aktiv për të promovuar mendimet dhe qëndrimet tona. Ti je i bindur që ditën që ne protestojmë masivisht për gjërat që na shqetësojnë, fansat e Luisit nuk përbëjnë më lajm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.